Tani më dihet se COVID-19 është një sëmundje respiratore që prek rrugët e frymarrjes. Po çfarë është sistemi respirator dhe si ndikohet ai nga ky virus i ri? Sistemi ynë respirator përbëhet nga një varg organesh përgjegjës për marrjen e oksigjenit dhe nxjerrjen e dioksidit karbonit. Proces ky i njohur gjerësisht si frymëkëmbimi i kastrave. Kur infektohemi nga COVID-19, ndodh që një pjesë e rrugëve të këtij sistemi, në formën e një peme të degëzuar që gjendet në mushkëri, ku përfshihen bronket, bronkiolet dhe qesket më të vogla alveolet, bllokohen. Kur COVID-19 hyn në sistem, veshja e brendshme e sistemit dëmtohet, për flak rrugët e ajrit, duke shkaktuar si pasojë koll të thatë. Por për një numër të vogël njerëzish mund të arritë të dëmtojë edhe procesin e frymëkëmbimit. Ky i fundit ndodh në alveole, ku oksigjeni kalon në rrjetin e gjakut në kapilarët që kalojnë aty pranë, teksa dioksidi i karbonit anasjelltas kalon nga gjaku në alveole. Por virusi e ndërpret gjithë këtë proces, edhe pse qelizat e imunitetit, makrofagët e sulmojnë. E ndonjëherë mundin, shpeshherë kërkohet ndihma e neutrofilëve, të cilat ndërsa sulmojnë virusin, përfundojnë duke dëmtuar vetë strukturën e alveoleve. Në këtë pikë, lëngjet nga enët e gjakut futen në brendësitë e alveoleve duke bllokuar vetë marrjen e oksigjenit. Është pikërisht kjo fazë që e bën COVID-19-ën aq tekepruras. Sulmi nga virusi dhe kundërsulmi agresiv i sistemit ton imunitar. Në çastin kur organizmi ka shumë të vështirë të kryejë frymëkëmbimin për të marrë oksigjen dhe të nxjerrë dioksid karboni, një ventilator bëhet i domosdoshëm.